Shikues dalë po televizion ju përshëndes ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Mbyllja e bizneseve në Gjirokastër është kthyer në një shqetësim tepër serioz për ekonominë vendase. Qytetarët thonë se mbyllja e bizneseve vjen si rrjedhoje mungesës së xhiros ditore dhe emigrimit masiv të njerëzve, duke lënë vetëm të moshuarit në vend. Mbyllja e bizneseve në Gjirokastër është kthyer në një shqetësim tepër serioz për ekonominë vendase. Qytetarët thonë se mbyllja e bizneseve vjen si rrjedhoje mungesës së xhiros ditore dhe emigrimit masiv të njerëzve, duke lënë vetëm të moshuarit në vend. S'ka punë. Kush do blej? Patjetër. A duhet të ketë më shumë investime në qytet? Duhet të ketë. Rrugët e jashtë për lagje i ke për Zotit. Janë kanale, jo. Duhet këtë investime se zbën. Edhe duhet të administruar, jo të investoj, se ato që të investojnë ven atje ku kanë vendin. Jo të futen për gjepat e njerëzve. Se nuk ka gjiro. Është shumë e thjeshtë. Nuk ka vlerës. Prandaj mbyllen. Taksat ndikojnë negativisht për bizneset. Pa ta që kushta këtë ndorë, që se ka ndorë gjithë bashkia, ta be urgjensisht. Qeveri akoma më shpejt. Apo jo? Stimeve, stimet mira. Jo, për bërë më po këto qëndrat kulturore, këto sheshet për të lozër fëmijit, për të luajtur fëmijit, këto infrastruktura duhet të regulohet. Ndryshe s'ka. Kështu s'ka asin gjë. Qarë bëhet një rokasër, qarë bëhet një, pëse plini gjumë. S'ka punë. A mendoni se duhet ndryshur bashkia apo qeveria për reduktimin e taksave? Për të bëri qeveria këtë punë. Ku se bëri? Se bëri popin këtu. Që nga lirinia i gjitha pa martuar. I dini djemë të neve, vërim kajmë, sepse djemë tonë së martuar së gjejnë nukse. E këtonë, kushti për të martuar është vetëm që sot e Njermani. Po ne që kemi hedhur kontribuar në emigrim, kemi hedhur leke, kemi bërë biznese, si bëjmë, ku t'i qëmë këto biznese? Keveria në asa atëre ku punësorë rinin, ka dhe stimulime. Tani, stimulimi keverisë është që në lanë përmi pa martuar. Qa investime, në qitë kitet? Jo, Gjirokastër nuk është kitet. Në mentalitet është kitet. Po ma po të shikojë, Gjirokastër nuk është kitet. Dini dhe shikojeni. Dhe kuta shikojeni, pas të dhe ndëri konkluzionin. Pesë, këtu 70% e dykaneve kanë tabelën. I petë me kjera është kitet. Atërë, qëfar duhet bërë? Këmarë marë mëtë, këllon keverin. Qa duhet bëshmë të ti? Të ngrimi protesta, të rëzëm keverin. Unë jam tepër i majtë, ultra i majtë, po kjo keveri ka mëruar. Kreu i policisë së shtetit Gledis Nana në një prononcim për mediat ka thënë se policia po përballet çdo ditë me shtëpi ku kultivohet kanabis me llampa, ndërsa OSHE nuk ka asnjë raport për këtë të fundit. Nano ka thënë se ata që shpërdorojnë detyrën do të përballen me forcën e ligjit. Kreu i policisë së shtetit Gledis Nano ka thënë në një prononcim për mediat se po përballen me shtëpi ku kultivohet kanabis me llampa dhe OSHE nuk ka asnjë raport për këtë të fundit. Prandaj sipas tij, kushdo që shpërdoron detyrën do të përballet me forcën e ligjit. Ndaj në ditët në vim do të ketë një shtim të kontrollave nga të dyja palët, si nga ana e policisë ashtu dhe nga OSHE, për të evidentuar laborator të drogës, të cilët duke se janë përhapur më së shumti në Shqipëri gjatë muajve të fundit. Sipas Nanos, forca goditëse e policisë në kësaj veprimtarie kriminale do të sjellë ulje të kriminalitetit, por edhe ndryshim të perceptimit të partnerëve të ndërkombëtar. Muajt e fundit policia shtetit po ndeshet me laborator për kultivimin e kanabisit me llampa dhe askush nuk informon. Askush nuk po e shikon, as OSHE nuk bën bilancin e harxhimit të energjisë në zonë. Ju siguroj se cili do që do të konstatohet për shpërdorim detyre, do të përballet me ligjin. Sikundër cili do nga punojës dhe policisë do të abuzoj, apo akoma më keq do të bëhet palë me ta, do të ketë penalitetet më të rënda që parashikon ligjin këtë raste. Policia shtetit e ka paguar më shtrenjt nga të gjithë luftën kundër kanabisit. Si qenin djeni, vjet humbëm një oficer policia, i cili bashkë me kolegët e tij sapo kishte shkatruar një parcel, mund themi, kanabisi, dhe gjatë kthimit në ambientin e drejtorisë policisë u përball me një kriminal i cili nuk nguroi, qëllonte kundër punojësit policisë. Kështu që ne vërtet jemi institucioni që kemi përgjegjësi më të madhe si policia shtetit. Por me këtë rast
duhet t'i bëj edhe një herë thirrje të gjithë punojësve të policisë, së pari, ata që janë pjesë e policisë shtetit dhe kanë për detyrë të merren me këtë punë, që jemi ne ata që do ta vuajmë pikë së pari kultivimin dhe pasurimin e grupeve kriminale apo individëve të caktuar nga kjo përmtari e palishme. Do të kërkoja edhe një herë nga ana juaj, të gjithë përfaqësuesve dhe institucioneve që ju drejtoni, një angazhim akoma më të madh. Dhe këtu gjej rastin që të bëj thirrje për të gjitha institucionet e administratës shtetërore në të gjithë vendin tonë, që të ketë një reagim, një përgjegjshmëri akoma më të madhe ndaj kësaj lufte kundër kanabisit. Nuk ka grupe të fuqishme. To janë mite që i krijojnë vetë ata. Përpara policisë shtetit dhe administratës shtetërore nuk ka grupe të forta, nuk ka të fortë. Me qëllim për ndalimin e kultivimit të lëndëve narkotike në Tepelen, janë zhvilluar disa takime midis policisë, administratorëve të njësive administrative, inspektorëve të pyjeve dhe përfaqësues të agjensive të tjera lizbatuese. Në ambientet të bashkisë Tepelen, me malijei dhe në njësitë administrative, janë zhvilluar takime të përbashkët midis komisariatit të policisë Tepelen, dy bashkive, administratorëve të njësive administrative, inspektorëve të pyjeve dhe përfaqësues të agjensive të tjera ligjzbatuese. Këto takime u zhvilluan me qëllim koordinimin e punës së institucioneve ligjzbatuese, kontrollin e vazhdueshëm të territorit nga grupet e përbashkëta në teren dhe bashkëpunimin me komunitetin për parandalimin dhe goditjen e kësaj veprimtarie kriminale. Takime sensibilizuese dhe do të vijojnë edhe në ditët e tjera. Një 50 vjeçar ka rënë në prangat e policisë Gjirokastër pasi organizonte baste sportive online. Specialistët e seksionit për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Gjirokastër arrestuan në flagrancë shtetasin me inicialet HQ 50 vjeç, banues në Gjirokastër pasi ka kanosur me fjalë për shkak të detyrës, punonjësin dhe policisë së drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër. Gjatë kontrollit fizik në shërbimet e policisë 50 vjeçarit i është gjetur një aparat celular të cilin dyshohet se e përdorte për organizimin e basteve sportive online në kundërshtim me ligjin. Në vijim të veprimeve gjatë kontrollit në subjektin lokalin e këtij shtetasi u konstatuan duke luajtur lojra fati nëpërmjet aparateve celular shtetasit me inicialet GP, 26 vjeç banues në Gjirokastër dhe AH, 46 vjeç banues në fshatin Picar, Gjirokastër, të cilët u proceduan penalisht për veprën penale organizimi i lotarive të palejuara. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 3 aparate celular. Materialet e ngarkim të shtetasve të mësipërm i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Eksportet e grupit të ushqimeve u rritën me 28% në muaj janar, por eksporti i prodhimeve të serave i përfaqësuar nga zarzavatet pësoi një rënje me 14%. Eksportet e grupit të ushqimeve u rritën me 28% në muaj janar, por eksporti i prodhimeve të serave i përfaqësuar nga zarzavatet pësoi rënje me 14% sipas dhënave të Instat për ecurinë e tregtisë me jashtë në muajin e parë të këtij viti. Eksportet e ushqimeve u nxitën nga eksporti peshku të freskët dhe atij të përpunuar, por treguesi që lidhet me zhvillimet në bujqësi tregoi dobësi të theksuar këtë vit. Të ardhurat nga shitja prodhimeve të serave zarzavatet zbritën në 278 milion lek në janar 2022 nga 324 milion lek në janar 2021 duke shënuar rënje të fortë. Të njëjtë trend ndoqi edhe eksporti i zarzavateve të përpunuara, të cilat pas një rritje do me thonë se vitet e fundit shënuar rënje vjetore të eksporteve me 8% në muajin janar. Ulja e eksporteve të zarzavateve u lajmërua më herët nga fermerët dhe tregtarët, shkaq që lidhe me situatën e vështirë që është duke kaluar sektori i bujqësisë nga rritja e çmimeve të lëndëve të para dhe çmimet e ulta të shitjes nga ana tjetër. Fermerët në zonat më prodhuese të vendit kanë lajmëruar se këtë vit sipërfaqja e kultivuar është ulur ndjeshëm deri në 25%. Pas sumbjeve që pësuan vitin e kaluar, shumë fermer kanë braktisur serat dhe po i drejtohen emigracionit. Sektori i bujqësisë që zë edhe më shumë se 20% të prodhimit të brendshëm bruto, kontribon në rreth 42% të punësimit total dhe merr më pak fonde nga buxheti i shtetit në formën e subvencioneve në krahasim me vendet e tjera të rajonit, ku ky sektor ka peshë shumë të vogël në ekonomi, por ka mbështetjen më të madhe nga ana e qeverisë. Sipas një raporti të fundit të publikuar, rrjedhja e të dhënave vën në pikpyetje qeverisjen digjitale në Shqipëri dhe privatësinë e qytetarëve, ndërsa nuk janë marrë ende asnjë mas.
Prej viti 2017, sistemet dhe infrastruktura e teknologjisë informacionit e institucioneve qëndrore në Shqipëri administrohen nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit, një institucion në varësi të kryeministrit. Gjithashtu akshi mbar detyrimin ligjor për të garantuar sigurinë dhe pasunueshmërinë e sistemeve të infrastrukturës kritike të përdorura nga institucionet shtetërore si dhe administron portalin unik qeveritar Ilbenia. Gjatë 3 viteve të fundit, akshi ka shpenzuar rreth 90 milion euro për sistemet e teknologjisë së informacionit dhe sigurinë e tyre, sipas pagesave të realizuara nga thesari i shtetit të publikuara në Open Data. Por pas rrjedhjes së pagave në dhjetor, drejtoresha e akshit përjashtoi institucionin që ajo drejtonte nga përgjegjësia dhe konsideroi ngjarjen një keq menaxhim aksesi në sistemi digital të tatimeve. Sipas një raporti të Komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale të dhjetorit 2020, problemet me sigurinë e të dhënave digjitale shtrirën shumë për te drejtorisë përgjithshme të tatimeve dhe reflektojnë mangësitë teknike dhe ligjore të institucioneve. Drejtoria përgjithshme e tatimeve administron një sistem online të dhënat më të rëndësishme tregtare të individëve dhe bizneseve, por sipas komisionerit, ky proces bëhet në mungesë të normave specifike, një mungesë totale për ruajtjen, mbrojtjen dhe sigurinë e të dhënave personale gjatë procesit të përpunimit të tyre. Raporti thekson gjithashtu se siguria e të dhënave nuk është plotësisht e mbrojtur edhe në kontratat me palët e treta që i përpunojnë ato, ndërsa u rekomandon institucioneve që të tregojnë më shumë kujdes në përcaktimin e niveleve të aksesit në sistem, si dhe të garantojnë gjurmueshmërim e aksesit për të gjithë shqiptarët. Arsim cilësor është ky slogani që ka shoqëruar premtimin dhe qeverive në vite për edukimin e brezave të rinj në vend, por këto zotime nuk janë mbajtur dhe njëri shkak ka qenë mungesa e financimit. Arsim cilësor është ky slogani që ka shoqëruar premtimet e qeverive në vitet për edukimin e brezave të rinj në vend, por këto zotime nuk janë mbajtur dhe njëri shkak ka qenë mungesa e financimit. Donse me ulje ngritje, buxheti për arsimin që nuk i është afruar 5% të prodhimit të brendshëm bruto premtuar në 2013-ën. Vitet e fundit është ulur dhe parashikimet për të ardhmen janë edhe më pesimiste. Në këto kushte pyetja që shtrohet është, a mund të kemi arsim cilësor në kushtet e nënfinancimit publik? Në raport me vendet e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria shpenzon më pak për edukimin në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Nga 4.6% që Kosova ka këtë tregues, apo Malizi 4.5 në vend, kjo vlerë arriti në 2.3%. Pandemia e COVID-19 diktoi sikur më parë nevojën për financim në sektorin arsimor. Qeveria ju përgjigj situatës duke shkurtuar buxhetin e arsimit të mes të vitit me 12 milionë euro. Pasojat e para u panë të rezultatet e maturës 2021, ku në provimin e matematikës vetëm 4 nxënës morën 10 absolute nga 160 në maturën e 2020-s. Njohësit e sistemit arsimor thonë se me gjasa edhe më të dobta do të jenë rezultatet në testin e PISA-s këtë vit. Veç mungesës së financimit, sistemi arsimor në vend po përballet edhe me cilësitë të ulët të mosimdhënies dhe të rinj që për herë më shumë po largohen nga vendi në kërkim të një edukimi më të mirë. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Çmimet e naftës dhe gazit janë rritur nga frika që kriza mes Ukrainës dhe Rusisë do të trazojë furnizimet përreth botës. Çmimi i naftës bruto Brent, një markë ndërkombëtare, arriti nivelin më të lartë në 7 vitet e fundit. Gjatë ditës së martë, një fuqi u tregtua me 99.38 dollar. Çmimi i gazit natyror fluturoi në bursën e Amsterdamit me një rritje prej mbi 13%. Ekspertët ndërkombëtar paralajmërojnë se kjo situatë në bursa do të përkeqësohet edhe më tej për shkak të sanksioneve që pritet t'i vendosin Rusisë nga vendet e perëndimit. Konkretisht, të gjitha tregjet e mëdha janë hapur me humbje. Bursa ruse u hap me një rënje të fortë prej 8 pikësh, ndërsa situata e njëjtë u raportua edhe në bursat europiane, dukshëm të prekura nga përshkallëzimi i krizës mes Moskës dhe Kievit, sakaq bursa amerikane është përgatitur për humbje të konsiderueshme. Gjermania ka ndërmarr hapa për të ndalur procesin e certifikimit të gazsillësit Nord Stream 2 nga Rusia.
Lajmi e ka bërë të ditur kancelari Olaf Scholz. Si pas Associated Press, Scholz tha se qeveria e tij po merrte masën në përgjigje të veprimeve të Moskës në Ukrainë. Vendimi është një lëvizje domethënëse për qeverinë gjermane, e cila kishte rezistuar prej kohësh për të hequr prizën nga projekti, pavarësisht presionit nga SBA dhe disa vende europiane për ta bërë këtë. Washingtoni ka argumentuar për vite me radhë se ndërtimi i një tjetër tubacioni që sill gaz natyror nga Rusia në Gjermani rrit varësinë e Evropës nga furnizimet ruse energjisë. Scholz tha se qeveria kishte vendosur të rivlerësonte certifikimin e tubacionit, i cili nuk ka filluar të funksionojë ende në dritën e zhvillimeve të fundit. Kjo sigurisht do të marrë kohë, nëse mund të them kështu, ka thënë ai. Vendimi i Gjermanisë vjen në një kohë kur Rusia dhe Ukraina janë në rritje të tensioneve mes tyre. Presidenti rus Vladimir Putin vendosi të njohë dy rajonet e Ukrainës lindore, Donetskun dhe Luhanskun, si të pavarura. Të dy rajonet janë kontrolluar dhe kontrollohen ende nga rebelët rus në Ukrainë. Një raport i ri për ndikimet të ndryshimeve klimatike ka të gjartë të jetë vlerësimi më shqetësues deri më tani se si rritja e temperaturave ndikon në çdo gjallës. Ky do të jetë i dyti nga tre raportet kryesore nga paneli ndërqeveritar për ndryshimet klimatike dhe i pari që nga samiti i COP26 nëntorit. Shkencëtarët dhe zyrtarët do të publikojnë përfundimet e tyre më 28 shkurt. Studimi do të fokusohet shumë në ndikimet rajonale, si në qytete dhe komunitete bregdetare. IPCC kryen këto rishikime në shkallë të gjerë të hulumtimeve më të fundit mbi njohjen dhe ngrohjen çdo 6 ose 7 vjet në emër të qeverive. Ky grup prej 3 është raporti i tyre i 6 i vlerësimit. Për shumë qytete të mëdha edhe vende në zhvillim, raporti do të theksojë se drejtimi i ndryshimeve klimatike nuk ka të bëjë me uljen e emetimeve dhe arritjen e zeros neto diku në të ardhmen, por me drejtimin e kërcënimeve shumë herë më afat shkurtra. Është gjithmonë e menjëhershme ajo që ka përparësi, pra nëse duhet të përballen me një fluks të madh emigrantësh ose një ngjarje masive përmbytyje, këtu do të jetë fokusi, ka thënë Mark Watts, drejtori ekzekutiv i grupit C40. Shkencëtarët shqyrtojnë dhe shkruajnë mira punime për të përmbledhur gjetjet më të fundit, më pas ata takohen me zyrtarë qeveritar për të shqyrtuar gjetjet e tyre resh pas reshti dhe pas arritjes së konsensusit publikohet një përmbledhje e shkurtër e gjetjeve të tyre. Studimi do të përshkruajë gjithashtu pikat kthes kryesore që ka të ngjarë të kalohen, ndërsa bota ngrohet, disa prej të cilave janë të pak thyeshme, si shpërbërja shtresës së akullit të Grenlandës. Raporti do të shikoj gjithashtu disa nga zgjidhjet teknologjike për ndryshimin e klimës, por ka të ngjarë të jetë mjaft shpërfillës ndaj përpjekjeve për të menaxhuar rrezatimin diellor, apo edhe për të hequr dioksidin e karbonit nga atmosfera. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëndajemi këtu, mirupafshim.